Ekipi Judo Sport Kavaja shënoi një fitore madhështore në garën ballkanike, ku për herë të parë mori pjesë në garën ndërkombëtare në Amitajo, Greqi, me pjesëmarrjen e 9 sportistëve të qytetit. Në këtë garë, ekipi arriti të marrë 3 medale të arta, duke sjellë jo vetëm në Shqipëri një fitore të përmasave ndërkombëtare, por edhe në qytetin e tyre. Ky takim sportiv, për hir të së vërtetës, është një sukses jashtëzakonshëm për sportistët e kësaj grup moshe të Judo Kavaj. Trajneri i ekipit të Kavajës, Markel Emeti, ishte i vetëdijshëm për rezultatet e larta në këtë takim, por Ajan Shehi, Alerik Gjylsheni dhe Hermes Çaça, të cilët fituan përkatësisht edhe vendet e para. Rejan Dedej mori vendin e dytë dhe Firdeus Dedej me vendin e tretë, ishte një surprizë e këndshme jo vetëm për trajnerin në fjalë, por edhe për të gjithë pjesëmarrësit, gjë që tregoi një herë më shumë një përkushtim serioz në periudhën paraprake të përgatitjes së sportistëve. Kjo meriton një vëmendje të madhe nga organet e qeverisë vendore për të mbështetur këtë lloj sporti në qytet, i cili duket se është shumë produktiv. Në pamjet që po shikoni në ekran, është pikërisht fituesi i vendit të parë, Hermes Çaça, në momentin kur mundi kundërshtarin e tij vendas. Ndërkohë trajneri i ekipit shprehet se kjo fitore është një shtys për një stërvitje edhe më të madhe për të mbajtur vendet e fituara, por edhe për të shkuar përpara për të arritur fitore edhe më të mëdha.